Jemi në seancën e ndërmjetësimit, jemi në gjyqe dhe përshëndesim Zojnën i Çobani. Përshëndetim. Ndërko, shikoj që kemi një personaj të njohur, Zojnë Manushaqe. Mirë se keni ardhur. Ndërko në studio ka ardhur djali të gjajt, përshëndetje, Zoti Qamil. Dhe gjithashtu kemi dhe vllajin i cili vjen nga ndërmjetësimi i javës kaluar. Pra, Zoti Enver, përshëndetje dhe Zoti Enver. Zojani, çfarë ka ndodhur? Edhe po ja u lë fjalën ju. Përshëndetje Ardit, përshëndetje gjithë ju këtu në studio. Përshëndesim të gjithë shqiptarët që po na ndjekin në këto momente, një përshëndetje të veçantë të gjithë shqiptarëve të Mitrovicës. Përshëndetje të gjithë shqiptarëve atje. Për respektin seancë mbas seance. Po Ardit, ne duhet të theksojmë faktin që kjo është një seancë ndryshe nga të tjerat, për faktin që këtu kemi një nga personazhet që është përmendur në seancën e datës 7 prill 2019, seancën në të cilën ka qenë Manu Shaqja, që ka thirrur Zotin Enver Haxhiu, që e kemi edhe këtu prezant, e përshëndes Zotin Enver, dhe është përmendur pafundësisht emri i Zotit Qamil Haxhiu. Unë kam kërkuar ndjesë edhe publike, për faktin sepse me Zotin Qamil nuk kisha komunikuar, për faktin që nuk më ishte dhënë numri nga protagonistët, dhe pikërisht të nesërmen Zoti Qamil, që e falenderoj publikisht, gjeti numrin, më telefonoi dhe e kam mirëpritur me shumë dashuri sikundër çdo shqiptar, të prekur apo të paprekur, në zyrën time edhe Zoti Qamil ishte shumë i mirëpritur. Faleminderit Zoti Qamil që erdhët, më takuat, më shprehët indignatën tuaj. Dhe fjala juaj e fundit ishte, zonja Eni, kam ardhur për t'ju takuar, por kam ardhur dhe për të dalë publikisht. Kështu që dy fish falemnderit për gjithë shqiptarët si ju, që kur ndjejnë që ka gjëra për t'i sqaruar, janë ata të cilët vinë dhe kërkojnë të ballafaqim. Zyrën time, derën time dhe studion e televizionit Klan do ta keni gjithmonë të hapur. Faleminderit edhe një herë Zoti Qamil. Zoja Manu Shaqe, besoj që u realizua më në fund dëshira juaj, që përfundimisht me djalin e Xhaxhait që nuk flisni prej kohësh, ta keni sot përballë. Faleminderit dhe një herë që u përgjigjët thirrjes time për dal përballë Zotit Qamil. Fjala është për ju, fjala është për ju, do t'ju lutesha që sot. Besoj që është seanca më e vërtet që mund të kemi bërë ndonjëherë, sepse realisht kemi personin që ju e keni përmendur pafundësisht. Po do ta përmend edhe se harroj kur emrin e këtij personi. Po jo, shumë mirë, sepse e ke dhe familjarë, mos e harro. Ky është personi që mori babain tim për testament dhe ka marrë shpinë e vllajt tim të vdekur. Shpinë e vllajt tim ky nuk mund ta marrë zonja Eni. Po tani do ta lëm Zotin Qamil që të marrë fjalën. Jo, do flasun një herë, pastaj ky. Do flasun. Po të ka thirrur Qamili sot këtu. Okej, vazhdo. Ka thirrur Qamili. Përshëndetje edhe një herë Zotin Qamil, fjala është për ju dhe mund të vazhdoni. Ju faleminderit. Ato ditë që keni bërë emisionin ishte e mira që unë të isha prezencë, për të sqaruar, më falni, për të sqaruar publikun, balë për balë, si që jemi sot në këte emision. Dhe unë, nga i emision, mbaj mënd, jo shumë gjera, po ato pak gjera që keni arritur më argumentojnë mua në letra që kam. Këta pretendojnë, se kur unë këtyre u ka marrë shpinë. Sa po e tha, zonja? Nuk pretendojnë, o zotri, ti më ke prej shpinë mua. Më ke prer shpinë, më ke marrë 200 metër tokë dhe vllajt tim i ke thënë pallat, kur të bëhet pallat, atje ti unë do të marrë pjesën time. I ti hiqe nga mendja se në atë trua nuk bëhet kur pallat. Unë atë e kam shpinë e vllajt të vdekur, muze do ta bëj. Unë nuk e fal, në Floridë të mashtrojnë, unë nuk e shes shpinë e vllajt. O Qamil Haxhiu, nuk e shes. Jo me ta shem. Ja. Ti do ta heqësh nga mendja që aty të bëhet pallat. Sa ti mund gjallë jo një herë, ti nuk e merr dot atë trua. Se është trualli babaj tim, është pia e vllajt tim të vdekur. Zoti Qamil, mund të vazhdosh shpjegimet, lutem? Megjithatë, kjo ka mendimin e saj. Po, sigurisht. Unë nuk mund të gjykuaj në këtë prizmë që gjykon kjo. Pse? Në qoftë se është dikur. Ti bash me agron gjetën, ore, më ke prerë shpinë mua. Ti bash me agron gjetën dhe do përgjigjesh. Do përgjigjesh. Po. Shpinë e vllajt tim nuk e merr dot ti, ore. Edhe ato shtëpi që thua ti, që janë të gjyshit, nuk janë të gjyshit, i kanë ndërtuar rimat me një me. Po, gjyshi ka jetuar zonja Eni. Po të na thot në një gjë që Amili se juve e bët një sanë së të të të. Zonja Manushaqe, që t'jeme të barabartë të lutem. Tani, më lejoni të ndërhyrë në këtë mes. Të lutem, ju lash jo, ju lash të flisni, por këtu këtë sanë zërmjetësimi e ka thirur Zoti Qamil Haxhiu me ju. Ju seancën tuaj e bët me vllajin. Tani ju lutem Zoti Qamil është ndier i fyer dhe i prekur nga fjalët që ju keni thënë dhe ka kërkuar ballafaqim publik. Dhe unë e vlerësoj shumë që e ka bërë këtë gjë. Të lutem dhe ftoj gjithë shqiptarët
që përmenden këtu, pa qenë prezent, të vinë si Zoti Qamil, se unë nuk mund t'ju gjej, se s'mund t'ju gjej. Jo, jo, këtu bëhet një sqarim. O zonja Manushaqe, të lutem se tani po ngritëm zërin kështu, nuk tregojmë edhe qetësi. Seancat ndërmjetësimi duhet përcjellin qetësi, të lutem, dhe durim. Duroni. Tani, dua të sqaroj edhe një moment tjetër se edhe Zoti Qamil më preku me atë hyrjen që bëri, që në seancën e kaluar tha duhet isha edhe unë. Po, është shumë e vërtet. Të kam kërkuar ndjes publike, pa të njohur. Po, po. E pranon? Po, e pranon. Dhe të kam thënë, Zoti Qamil, nuk kemi folur asnjëherë së bashku, kërkoj ndjes për përmendjen e emrit tuaj, por numrat e telefonit tuaj, duke qenë private, unë nuk kam personalisht asnjë akses, sepse shqiptarët, si ju, mendojnë që unë kam akses të gjej dhe numra privat. Jo, zotri, numrat mi japin protagonistët. Dhe po e bëj dhe një herë këtë shpjegim, sepse marrë më përsi për disa gjërat të cilat nuk më takojnë. Pra, numrat e kundërshtarve të personave që vinë dhe që i përmëndin emrat, i kanë ata, jo Enit Çobani. Pra, këtu të lutem të kemi një marrëveshje fjale të dy. Nuk kam ku të ta gjej numrin. Pra ndaj dhe një herë të them falemderit që ti ma gjete numrin e zyrës dhe erdhe. Po. Dhe këshu ftoj çdo shqiptar. Tani, fjale është për ju të lutem. Dhe unë. Manushaqe, prit të flasi Zoti Qamil. Dhe unë ju falenderoj ju. Po. Atere, ku e lam tek... Tek shtëpia, pra. Tek shtëpia. Po, unë nuk kam dërmend. Nuk kam dërmend të marrë shtëpi këtyre. Ne kemi bërë dikur një bisedë me vëllain e kësaj me Enverin. Po, që e kemi këtu prezant. Po. Në qoftë se do bjem dakord si xhaxhallar. Po. Si xhaxhallar, edhe pra, si fëmijë. Xhaxhallar do i drejtoheni prindërve tuaj apo jo? Po, babait të Enverit, babait tuaj. Po, sonja e një pritan kanë vdekur. Xhaxhallar është ndaj pritan kanë vdekur, unë vetëm një xhaxha kam gjallë, xhaxhai në vogël. Po, halla të xhaxhallar të tjerë kanë vdekur. Nuk kimi ke kapur. Vazhdo, lutem sepse kështu nuk mund të qëndrojmë. Mund të marrësh fjalën? Nuk mund të flas unë që mos të dëgjohet për të sqaruar më shumë publikun. Po. Edhe nuk duhet të ndërpres zonja. Unë nuk e ndërpres asnjëherë për çfarë do flasi kjo. Më ke marrë shpinë orë, më ke marrë shpinë. Do të ndërpres sa herë të dua unë. Më ke marrë shpinë. Tani duhet debatoni pak nëse ajo ju hedh një akuzë. Duhet debatoj me këtë, po kjo është. Unë do të them kësaj zonje, çfarë letre ka kjo zonja? Po pra, po. Të më thot mua ti Zoti Qamil. Ti ore, më ke marrë letrën, më ke marrë shpinë, dhe unë ja ke kam letrën. Po. Në të njëjtën kohë, po ju them unë, ju zonja jeni, po. Edhe gjithë publikut që na ndjek dhe na shikon, po. Që këta më kanë hyrë në pjesë mu. Mos më re, zonja jeni, shtëpia e vllajt të tij Virgjinit do të tokën e babait të tij. Këta më kanë hyrë në pjesë mu, për arsye, ja, për arsye. Dëgjoje, dëgjoje, pastaj vazhdo. Se lute. Dikur baba im, po? Ka bler një tokë dhe këtu është shkruar me shkrim dore. Po, po, ja deshet, ka bler jep këtë pomot. Ma je pak të lutem, zotri, nuk ke pjesë të tokën time ti, e kishe te zoti Ramazan Kiptiu. Jo në tokën time, zotri. Po, të lutem. Mos të ngatroj gjëra. Zoti Qamil, urdhë. Tu ke të blerjen e shtëpis, apo jo? Blerjen e shtëpis nga babai në 59 të truave dhe një shtëpi të vjetër në 59-ën. Po, po, po. Është e vërtet në fakt. Ka dalë nga arshiva, në 14 shkurt të vitit 1959, po, vërtetuar kjo në zyrën materiale lushnje. Zonja Eni, ky bleu truar, mënyrë Kiptiu, mënyrë Kiptiu, po. Po, po, zotria janë, kanë qenë egjiptanë se nuk jetojnë, po, dhe i kanë shitur tokën mbrapa shtëpis vetë, jo rrugën që kërkon ky të marrë në shtëpinë time, jo me zonja Eni, jo. Rrugën e të vendet agjente, ja të këti, kjo zonja që pretendon dhe ka dalë po? Balë për balë me mua, po? Ajo tokë që kam unë aty me letra, po? Zonja jeni, po? Dhe ju zotrin të nderuar që në ndishtni dhe në shikoni, po? Ka pasur një rrugë, nga rruga kryesore, po? Derë tek pjesa e blerë. Po, po, ata, po? A zotrin, rruga është kryqani i ati, mustës, i mustës, jo shtëpia ime. Atere, vazhdojmë me letra, unë kam këtu, po. Plan vendosje, i kam të gjitha, qam po. Me shdashën nga bashkia. Atere, këtu pretendoni për një tokë të blerë nga baba juaj, ndërkohë që neve këtu, me që kam kuptuar, konflikti është për tokën e vjetër të pandarë të gjyshit tuaj. Pra, problemi me familje është problemi tokës së pandarë që keni të gjyshit tuaj. Nuk është problemi tokës së pandarë, një, po është dhe problemi tokës që ka blerë baba im, se ka pas një rrugë afër 25 deri 50 metrot gjatë, po? Me gjërësi 4.5 deri në 5 metro. Këta zotrin e kam përvetësuar. Mos më re, unë e kam tokën e gjyshit atë. E kam përvetësuar, në të njëjtën kohë. E kam tokën e gjyshit.
Janë metër katër. Ja se kam. Ja ta bëjmë pak. Zonja Manushaqi, Zoti Enver, po, Xhaxhaj. Mund të ngrihesh, lutem që të të shikoj dhe. Toka që ka bler Xhaxhaj, është vërtet që ka bler Ramazan këtu, ku të ka bler aty. Po. Po nuk ka kalur asnjëherë te se Selinda Ramazani i ka shit tokës atë jo rrugën. Le ça pretendon ky? Rase ky do kishte rrugë. Nuk lindë mund të bëja shpit në 92-shi, se i kam përme letë tregulla dhe nga bashkia, me projekte me gjitha. Nuk e shë këtyre rruga, po këta i zishë që mon me komshin. Nëse nga shkur me komshin. Zonja Eni, zotë rria Ramazan Kiptiu, ka shqitu vetëm tokën brapa shpi, zonja Eni. Po. Tokën brapa shpi ti. Vilens ka thënë, i akadeva bajtitës ka pranuar ta metë vetëm për rrugë. Juve faktikisht problematikën kryesore me zotrin, pra Enverin dhe zonjën, e keni tani për këtë pjesën e blerë të babaj. Dërko, këta zotrit thonë, ne kemi një pronë të gjyshit dhe unë këtu kam nga Ministri e Drejtësis, drejtuar ju me emrin tuaj, Qamila Gjiu, një oftim për plotësim dokumentacioni nga Agjencia e Trajtimit Pronave. Urdo, pra ju keni ja ke bërë një aplikim. Urdo, ja ke kam po, e kam edhe unë këtu. Urdo, ju keni një aplikim, ja zotri. Kem ka ardhur përgjigja. Po pra. Për këtë trual, për këtë trual që ekziston atje dhe për tokën bujqësore. Po për këtë trual flasim ne tani. Tani tokën që ka bërë baba, ai është një problem tjetër. Po, tani neve na intereson problemi i gjyshit. Po. Ju keni një pronë të përbashkët dhe jemi në vitin 2019. Po, ligji tokën, zonja bujqësore, na ka dhënë ligji. Zonja Manushaqi. Tokën time, zonja Eni. Po të lutem do kesh gjithë kohën në dispozicion të japësh shpjegime. Të lutem. Të kuptohemi me Qamilin për çfarë ka ardhur dhe çfarë po na thotë, të lutem. Pra, në seancën e kaluar, se do t'i qëndrojmë tani... Po, vazhdoni, të lutem, do t'i qëndrojmë strikt seancës që kemi trajtuar. Fatis... Në qëse ju dilni nga objekti asaj seance, do t'ju them me sinqeritet që i takon diçka e tjetër dhe nuk mund ta zgjidhim në këtë përballje. Përballja këtu është për tokën e gjyshit. Për tokën e gjyshit. Do më dëgjoj mua tash. Po. Jo, ju vetë po ju dëgjoj. Prandaj që kam bërë un pranë kthimit dhe komisimin të pronave. Po. E kam bërë dhe dikur një herë në fjerë me zotrin në fjalë. Po, ke shkuar bashkë me Enverin. Po, me zotrin në fjalë. Po. Nuk është nevoja të them që lekët e të gjitha i kam derdhur unë dhe i kam bërë unë. Po. Ja, u kam marrë mendimin të thotë zotria në fjalë të gjithëve, si xhaxhallar, edhe më kanë thënë mua që do ta ndjekësh ti këtë punë. Jo, jo, tashin, jo, jo. Ti ke ardhur, zonja Eni, mund të flasë? Po një moment të mbaroj Qamilin, lutem. Ta mbaroj Qamilin dhe do kesh argumenta. Ka përzënë, i ka thënë të lutem më dil nga dhoma, sepse babai im ka qenë i verë për zonja Eni, unë i kam shërbyer për 10 vjet. Dhe ky ka ardhur dhe më ka thënë mua më çon në dhomë kur isha xhaj. E kam futur dhe ka thënë ti dil jashtë nga dhoma. Ky më përzënë mua në shtëpinë time. Kam një bisedë me babain, tenta dil jashtë nga dhoma dhe unë nuk kam dalur. Ky me një letër të bardhë ka kërkuar firmën babait tim. Dhe ja mori firmën? Jo, nuk ja dha. Ata kanë gjetur lutën. Ata kanë gjetur atë firmën. Ata kanë gjetur atë firmën. Dhe unë po them publikisht tu, unë po të çoj militar. Po them fjalat e babait tim. Publikisht e them zonja Eni, nëse këta e gjejnë atë firmën, mua të më çojnë në litar. Publikisht. Botërisht. Ti ke ardhur me letër të bardhë, nuk ka asnjë lloj letre, dhe të gjitha letrat e gjyshit i ka bërë kjo kockë. Po? Ky person dhe njerëzit e mi nuk janë mirë njohës, po këte po ja them botërisht, nuk janë mirë njohës. Pa me duhet mua qapetim e njerëzit e tuare. Një moment, Manushaqet, lutem me kujdes. U kam thënë që unë nga pjesa e gjyshit kërkoj pjesën e babaj tim. Po, sigurisht. Nuk kërkoj pjesën e tyre. Sigurisht. Atere, do dalim në një tem tjetër. Po, në shpinë tim e qëtë tokë. Jo, jo, në tem e gjyshit jemi, s'kemi tem tjetër, po. Kjo tokë, që shkruaj këtu, dhe unë i kam quar letrat. Po, atje ku duhet, ja po. Libri i instalimit. Kjo tregon që juve keni bërë aplikimin po, e për familjes. Dhe shumë mirë keni bërë, kam thënë dhe në sasë po, e kaluar. Po, që një person, falemderit për këtë. Një person e bërë, nuk e bëjnë të tërë. Një person e mërë në fisi. Po, pritë më zonja Manushaqi. Unë falenderoj për këtë, falenderoj. Gjithë nuk e kam tjevë e misionin, nuk falenderoj. Nuk është gjyshim. A i me gjithi që është atë letër, është me gjithë Mustafa Haxhiu, nuk është me gjithë Qamila Haxhiu. Sepse kjo ka një, ka emrin e gjyshit, dhe vaj emrin e gjyshit. Jo, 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 e ka me gjithë Qamil Haxhiu. Po ta le dhosh, emrin e gjyshit ka me gjithë Qamil Haxhiu. Po, në letra. Ky gardi ka kërku firme dhe Xhaxhaj të vogël, që Xhaxhaj se ka dhenë. Largoje pak mikrofonin se nuk dëgjoj, largoje pak. Ka kërku firme në nëndose e ka ardhë dyer nga Tirana e vleta gjithë vëtë kjo. Ka kërku firme Xhaxhaj të vogël, dhe që në gjajt edhe mu, unë thash nuk jap firmë. Doni me nuk ta dha firmë. Enver, ka mundësi pa mi, dëgjo. Mu drejtoj mu zonja me të shakje, të lutem. Se nuk ta dha firmë gjajt i vogël, kur ti ka kërkuar atë gjyshit.
Mund të më kthesh përgjigje të lutem? Lëre marshaje. Unë kërkoj tokat e firmën Malo. Unë nuk kërkoj tokat e Xhaxhait. As të xhe, as të Xhaxhait të ishte ndjerë të babait tuaj. As të ndjerit. E kuran, unë kërkoj pjesën e babait tim. Zonj. Mos i ngatroni gjërat. Unë kërkoj pjesën e babait tim. Po s'ke ti orë pjesën në truallën e babait tim, ti nuk e ke. Ej, këto letra që kam unë dorë këtu. Mua më ndjerin me pjesë. Nuk e ti pjesë. Mos hapni debate që nuk u takojnë. Më tregoni një letër. Nuk e pjesë në truallin e babait tim. Një letër, një letër. Trualli i babait tim. Trulli nuk është i babait tënd, se nuk është nga në përpjestim të drejtë. Është gjyshit shumë mirë, ti e ke pjesën tënde. Lëre pjesën time që e gjej unë me gjyshin pjesën time. Prandaj kemi ardhur këtu. Mund të bëj unë ty një pyetje. Prandaj kemi ardhur këtu për ta gjetur debatin. Unë nuk dua të debatoj me femra. Zonja Eni. Të flasësh edhe me femra se s'ka problem. Vajzë Xhaxhaj tëndësh? Ajo është bashkëpronare. Tu ka njerëz, ka njerëz. Që na njohin. Zonja Eni, e pati mamën në shtëpi. Zonja Marshaqe, po nuk mund t'ju dëgjoj tani thirrje tuaj nga gjithë ana. E pati mamën në shtëpi. Me radhë lutem. Ishte në shtëpi mamës, e futën në një kasollë vetëm për mos t'i marr vëllezërit e motrat pjesë. Ja ky zotria që sheti këtu. Ja ky është Çamila Xhiu. Po gjithë kjo të lutem se nuk duam të themi unë dëgjoj. Se gjithë kjo është përsi. Ky është Xhamila Xhiu. Gjithë është përsi, e ke djalë Xhaxhaj. E ke vlla. Të lutem, qetësohu, durim. Po durim tash ti, durim të lutem. E ke djalë Xhaxhaj, nuk e ke armik. E shef si armik, të lutem. E privatizoi hodhin e mërtesë. Po pse ka qash përsi? Gjuhë shumë e ashpër. E doni ju në shtëpi, jo, jo, mua nuk më intereson një epja jetimi. Kujt intereson nga jetimi? Nga motrat e mia. Ja mori jetimi. Ti nuk mund të hysh në familjen time. Si nuk do rri unë? Ky jeti, ja mori jetimi sfinë le pashpi. Se kush jam unë, mund njohin. Po deshe e bëjmë me numër telefoni? Të njohu unë. Të njohu unë ka të gjatë gjatë. Me numër telefoni, të të flasim në emër tënd dhe në emër tim se kush jam unë. Unë jam njëri që rjetoj me djesën e balit. Nuk jam njëri që pres në përcepat e mureve të mbjen lekt vlezë dhe motrat nga Italia e Greqia. Unë jam Xhamila Xhiu, mu bota më njef. Ke jetuar ti, ke për qef me lekt e vlajtë. Po, mu njef bota, më njef e gjithë bota. Ky është nga Vermoshi deri në Saranë. Mo, vëllezërit e tu, jo. I më vllai kanë ndihmuar të tërë, të gjithë ju. Ka. Dera juaj nuk ka kat njeriu në vend të tuaj. Ata kanë ndihmuar të tërë. Të lutem, sa ka ndihmuar të kokë. Kur ti shikon ti aty dhe zonja Marrëshaqe, të lutem, kur më hodh në rrugë ai mbështet e kun. Kur ju e hodh në rrugë, ai është mbështetur tek un. Kur ju e përzut nga shtëpia, ai është mbështetur tek un. Kur ti e përzur dhe ai shit fara në lëndë. Ai është mbështetur tek un. Pavarësisht se zot. Ai është gjetë keq nga ana jote. Ashtu është si thua ti. Siç u ndjej tat dhe jotem nga ana jote keq, se nuk do të ndërhyj familja tënde. Ja si u ndjej jotem që ti isha me shpinën e fundit ka thonë. Do të kemi vetëm një moment publicitar ndërprerje dhe do të kthehemi përsëri në seancën në pjesën e dytë. Jemi në pjesën e dytë të ndërmjetësimit që jemi në gjyqë, shohë zonjën Eni që u shkëput për një moment për të shkuar të këzoti Xhamil, dhe ndërkohë situata është shumë e nxehtë. Le ta përmbledhim me dy fjalë zonjën Eni çfarë ka ndodhur deri tani. Edhe një herë pra për të gjithat shqiptarët që hyn tani në pjesën e dytë, kjo është një seancë ndërmjetësimi në fakt në vazhdim të seancës së datës 7 prill 2019, ku përballë ka qenë zoti Enver Haxhiu bashkë me të motrën, zotin Manushaqe, dhe në këtë seancë është përmendur shumë që problemi më i rëndë i kësaj familje ishte zoti Xhamil Haxhiu. Sot kam falendëruar veçanërisht zotin Xhamil që ka ardhur vetë personalisht, e ka gjetur vetë para rrugën deri në studion time për të përballur me zonjën Manushaqe dhe Enverin. Në seancën e parë neve kemi një debat shumë të madh për dy prona. Një pronë të blerë nga babai i zotit Xhamil, e cila pretendohet nga zoti Xhamil që është prekur nga Enveri dhe Manushaqja. Ndërkohë, të lutem po bëj përmbledhjen Manushaqja, të lutem. Ndërkohë që problemi kryesor në fakt është toka e gjyshit, ku të katër fëmijët e këtij gjyshi kanë jetuar dhe vazhdojnë të jetojnë aty. Toka është e pantar zonja Eni. 5. Katër zonja Eni, halla ime e ndjer nuk ka kërkuar pjesë. Atëre, flasim vetëm për dhjem në fakt, po megjithatë dhe halla është pjesë pa diskutim. Atëre 5 fëmijët e këtij. Mos fuaj 5 pjesë, ndaj në 5, jo në 4, në 5 pjesë. Jo, shumë mirë. Shumë mirë. Patjetër dhe halla është pjesë, të lutem. Atëre për mua problemi i ardhit është toka e gjyshit. Kjo tokë duhet pjestuar dhe unë seancën e kaluar e kam mbyllur pikërisht me këtë. Zoti Xhamil sot po thotë, zonja Eni, unë si këta të tjerë dua pjesën e babait tim. Nga ky gjysh, por unë kam dhe një problem tjetër, sepse një pronë të blerë nga babai im,
e cila daton në datën 59, pra shkurt 59, më takon me pronën e Zotit Enver dhe më kanë marrë në pronë. Tani ky është një problem i cili nuk mund të trajtohet në këtë seancë, sepse ja thash dhe Zotit Xhamil, kjo është një tokë e cila do patjetër një studim tjetër. Unë jam e interesuar për tokën e Gjyshit, për cilin Zotit Xhamil ka pasur edhe një prokur nga gjithë familjarët për të bërë aplikimin, për të marrë të gjithë dokumentacionin e emrin e Zotit Mexhit. Mexhiti ka qenë Gjyshi i nderuar, ju ka lënë një pronë konsiderueshme, ju ka thënë urdhroni dhe jetoni, juve sot shiko se si jeni. Jo, pra, stërnim pa tek ti gjyshi, ju jeni sot në një konflikt të papar. Dhe është gjuna, gjuna. Atere, të lutem, edhe njërë, Zotit Xhamil, e lam tek përgjigja... Unë nuk kam asnjë marrëveshje me këta. Të lutem. Për këtë punë, ta shi, unë kam këtu letrat. Po? Kja është prona e gjyshit, e kufizuar dhe e hellu në hartë. Ti jemi më konqisë se nuk kemi dhe shumë kohë, Zotit Xhamil. Po, zonë, urdhoj, shikoj këtu, është 1.000 metrë katror, 1.000 metrë katror, është prona e gjyshit kjo. Po, dhe kam. Për këta pretendojnë ta që po. Kjo duhet ndahet. Tashi, ja lagja kja është tu, lagja e vjetër të energji. Po. Truall, thotu, po. Në qytet. Tregoja pak dhe manushajtës lutë. Urdhoj zonja, shikoj. Unë e kam parë hartës, duha ta shikoj fare. Kam parë 1 milionere hartës në qytetit. Po. Ta shikoj. E ka problem. Urdhro, po. Ulu, në vënd, po. Falender. Dhe truall i im, kjo nuk ka 1 cm tokë, zonja Eni. 1 cm. Zonja manushajtë. Jo, e sa pretendon ai. Atëre, të lutem. Në mënyrë të përmbledhur, ka mundësi të jemi në pretendime tuaja, Zotit Xhamil. Të lutem, dëgjojeni edhe njerë manushajtë, me që se keni këtu përbalë. Po, kush është pretendimi juaj? Me që citë, lutem, jo me zëtë lartë. Po. Është truall i babaj tim. Truall i babaj tënd është vetëm një pjesë, manushajtë. Po, po. A, pa, të lutem. Shpia ku unë banoj, zonja Eni. Shpia që banoj, po. Është truall i babaj tim. Shpitë ekzistuese që unë thash radhën e parë, i ka ndërtuar baba im, jo gjyshi, zonja Eni. Ekzistuset? Po. Ju folni për një shtëpi të vjetër. Ju folni për një shtëpi të vjetër në seancën e kaluar që i keni në krah. Edhe të vjetrën, edhe të vjetrën. Edhe të vjetrën. Po, e ka ndërtuar babai në shtëpinë e vjetër. Vetëm një dhomë. Shtëpi e re, vetëm një dhomë. Okej. Një dhomë vetëm ka ndërtuar babai kësaj. Ky pjesën e vetë ka atje zonja Eni. Dhe zonja Eni, më flas edhe zonja Eni. Ku shteti ka ndërtuar shkollën Kongresin Lushnjës, vllai të këtij ka shembu shpinë, ka shpronësuar dhe ka dërguar në pallat. Kam letrën, kam letrën zonja Eni, kam. Unata e zotrisë jeton në pallat zonja Eni. E kam të palosur letrën. Unata e këtij. Se vllai i këtij ka mos merremi tani me njerëz të tjerë që mund të bëjnë prapë një seancë tjetër manushaqe. Të lutem përqendruni te Xhamili, se puna për më tani vëllezrit e Xhamilit. Të lutem nuk mund të bëjmë një sezon të tërë me familjen Haxhiu, të lutem. Se kanë të drejtë ato të vinë nesër dhe ton. Zoti duan të dalin përmendit, të lutem. Shteti për një kujdes. Ne shpronsoj e çojm pallat. E ka shpronsuar shteti. E ka shpronsuar shteti, po. Pastaj nuk di çfarë kërkon ky tani. Një moment. Çfarë kërkon ky në truallin e babait tim? Çfarë kërkon? Të lutem, të bëj një pyetje manushaqe, të lutem. Në seancën e kaluar, se e kemi aty dhe faktikisht mund ta ridëgjojmë sa herë të duam. Ne kemi pretenduar së bashku që kemi një pronë të ardhur nga Zoti Mexhit. Gjyshi juaj. Truali, po, truali ka pra flas. Po lutem tashti, po mbi këtë truall fillon jeta. Po mbi truallin fillon jeta, të lutem. Atëre, ky truall zonj, po të bëj edhe një herë pyetje publike dhe ja bëj edhe Xhamilit. Moj zonje, keni pjesëtuar juve këtë truall apo jo? Jo. Është truallin. Po e ke pjesëtuar truallin? Dhe nuk është përpjesëtuar zonja Eni. Pse s'është përpjesëtuar? Nuk është përpjesëtuar, nuk e di, se është kanë të parë. Sepse t'ia themi shqiptarve, baballarët tuaj zonj kanë shkuar shkëlqyshëm. Sigurisht. Po, po. Sigurisht pra. Tani si është e mundur që këta baballar të kenë nxjerr fëmijë si ju që gati po thereni me njëri tjetrin? Se unë këtë se kuptoj. Unë nuk e kam pse thereni ti me këtë zotri. Se të bëj me zonin tim, o Xhamil, të lutem, të lutem se jam shumë e ndinjuar. Unë nuk kam asgjë për shkëndijë familje, të lutem. Kush je ti që pret dukaçin e vllajt tim, ore? O zonj, të lutem. Kush je ti që pret dukaçin e një të vdekur? Po prit moj zonj, manushaqe. Mos u merr me Xhamilin, merru me mua, të lutem, në këtë moment merru me mua. Tani, juve jeni fëmijët e këtyre baballarëve, të nderuar që kanë vdekur të tërë dhe kanë ngelur vetëm njëri. Atëre, si është e mundur deri në këtë moment që ata kanë qenë gjallë, se dhe babai tën tani ka vdekur apo jo? Dhe ju s'keni pasur asnjë problem, se e kam dëgjuar nga ju. S'kemi pasur probleme. Vdiqën prindrit, juve tani fëmijët po thereni me njëri tjetrin. Ku e kam, si e kam, zonja se se kam, të lutem. Këto gjëra, zonjë, janë shumë të qarta dhe shumë të thjeshta. Po. Ne kemi një pronë të përbashkët të gjyshit me gjit. Mund të bëj një pyetje këtij, të lutem, zonja. Kjo pronë, mund të bëj një pyetje. Nuk kundasa kishin baballarët gjallë, gabim në fakt, të lutem. Dar, tani ju ka ngelur ju fëmijëve, po i keni shumë të thjeshtë, moj zonjë. Pjesoni tokën.
pa u pjestuar toka dhe pa dal kufit e pronës, Zonja juve eni, nuk kuptoni do kush është Tëndja dhe kush është Qamilit. Mund t'i bëj një pyetje unë atij? Po mu përgjigj mua njëherë ti pasaj Qamilit. Po, pra ti e ke pjestuar? Jo. Tokën arë të babaj tim, unë e kam aty të dhe ta kam dorëzuar. Kush, qarë ke? Tokën arë, tokën bujësore. Po lërë tokën bujësore, më zoj, ne po flasim aty ku jetoni. Edhe atë ku jetojmë, Zonja Eni. Ky zotëria ka dërguar nipin dhe kërkon të aktin e marrjes tokës time, po? Thoshte të ma japi se dhe një fotokopje mua më për punë. Që hy në punkt ti, fotokopja e aktit marrjes tokës time. Po mi më, këto janë gjera tash të lutem, i lëmë këto pjesë. Më të thëfesh përgjigje hy në punkt ty? Qamil, e keni ndarë tokën e gjyshit? Jo. Jo. Arsyeja që se keni ndarë, kush ka qërë? Këtë kërkojmë, këtë kërkojmë. Arsyeja e thatë ju pak më përparë, që me qënë se ba, mirë, babalarët kanë shkuar shumë mirë, bra. Nuk kemi pas asë një loj problemi. Fatkesia e madhe. Atere, kjo është fatkesia me madhe që dikush pjellë dhe le pjellat të tila mrapa, ose si unë. Pa, si ty, pa, e kupton ti? Mirë, ose si edhe për vete ti, këtë shumë mirë. Si unë atere, le si unë. Duhet ta gjeni pra gjuhën, duhet ta gjeni gjuhën. Atere, kjo ndodh se njerëzit, kur vdesin, ata që kanë punuar po. Dhe kanë lënë diçka mrapa, bravo, po. Kërkojnë se këto i kanë bërë babalarët po, tuaj, pra, kërkojnë që të zhvasin sa më shumë. Atere, në pretendim të letrave që ka mund, gjyshi ka 1000 metra tokë. Po? Unë atere do qoj ekspertin, të ta masi, harta është. Po do ta masin? Është e gjyshit. Po, dasa zonja një minut. Do ta qoj hartën, po? Të ta masi, po? Me sa është harta 1250.000, nuk e di se me sa është. Ta masit të dali toka e gjyshit, nga është rruga kryesore, nga është rruga ansore që hynë mes lagjes, nga ndaj me kufitar me ish tjetri, po. Unë nuk kam asë një loj problemi nga këto. Zonja Eni, më të bëjnë një pytje tjetër në ti. Atere, tu, del egzaksisht toka e gjyshit tim. Shumë dhe do dali, si që është, si që janë dregova ju në letra, 1000 metër katror truall. Në 1000 metër katror truall janë 5 veta. 5 veta, po. Ta 5 veta, duhet të ndalë nga 200 metra. Në fakt kanë jetuar vetëm djemt, jo vajza. Po, edhe vajza, pse si takon? Jo, jo, vajza si takon, po nuk ka jetuar flas. Atere, atere, të ndalët në 5 pjesë të barabartë. Po, në 5 pjesë, po. Kush doj, letja fali njëri tjetrit? Po. Kush doj, letja fali shtetit? Po. Xhamis, kishës, ose kujt dush? Pa tjetër. Atere, vazhdojmë. Po. Unë kam pretendimet e mia. Po. Pse do të thoshti? Un kam me, un kam një mal me letra. Dhe un kam pretendimet e mia, ore. Un kam një mal me letra. Ti shtëpinë vllajtim. Të kesh një, të kesh një mal me letra. Tani ke ndonjë pjesë se kjo shtëpia e zonjës e këtë thot gjithmonë zonja. Shtëpinë e që ma kanë ndërtuar zonjëni. Do të ma marrësh ti. Më ka dhënë rrugën. Ja vllajt ti Virgjin do të thotë ja pra ja bën pyetjen. Manushaqet lutem. Zonja, më ka dhënë rrugën. Rruga është rruga është problemi. Po, rruga është shumë problem. Një, e dyta, nuk ka 20 metra rrugë ose 10 metra. Zonja, ne më flasim minutë. Për 5 250 metra. Që kanë zënë këta zotrin. Ta kanë zënë këta. Që kanë zënë rrugën, ta shi. Këta, kur e zënë rrugën, asë sa në gjë, asë a shumë. Dako, tani, më falë, Gjamin. Një minutë. Do të bëjnë këtë gjë, po, me si zënë këta. Po nuk zënë rrugën. Zonja e një, më flasë për minutë, zonja e një. Disa ko. Zonja e një, aty nuk ka gjë këtë zotrin. Më flasë për zonja e një. Po, hajnë verë, po. Ta pretendim që bëgjë për këta rrugën. Po. Shkëllëshima gjyë vlajtit i ka bërë shpiqin në 79, nuk di sa viti ka bërë, po në monizmit, po? Dhe ka bërë me fytyr nga veriu, se si ka bërë me fytyr nga jugu, ku kuj pretendo për këta rrugën, po s'ka pas rrugë se komësie nuk i lindë këta. Dhe këta zi ishi një më me komësie. Zonja Eni, ti ishte toka ti, ti ishte litë të kur të ndërtoj e shpi, Zonja Eni. Pra da dhe kërgote firme kërë Zonja Eni. Ta themu në plotindje, ta themu në plotindje, që kjo zotri nuk të lejon të ti ishte toka ti të ndërtoj të shpi në trualin e ti. Dhe më kthej përgjigjen e pyetjes, ku e ka ndërtuar shtëpinë vllai jot Virgjili? Mbi çfarë toke? Tokë babait. Jo, jo, në truallin e babait tim, gjysma e truallit Virgjilit. Atëre po hap, po hap një debat tjetër. Gjysma e tokës së Virgjilit është e babait tim. Një debat tjetër që nuk do ta kam ta hapësh ty. Babai im ka qenë me nën tjetër. Një minutë. Një minutë. Babai im ka qenë me nën tjetër. Dhe kur ka lindur babai jot, babai im ka qenë 20 vjeç, 22 vjeç. Atëre pjesë nëna si takon babait tim? Ka pasur dy martesa që ti më të qartë. Si takon pjesë nëna babait tim me që i hyni këtyre avazave ju? E morën ti. I takon me pjesë nëna. Se nëna e babait tim ka kontribuar. Ti e ke truar vllai, ke kushtuar. Zonjë nderuar. Kush të ka ardhur në pjesë ty? Më nxirr një letër që ti. Kush të ka ardhur në pjesë ty? Më nxirr një letër që ti figuron që je
pjestare. Çdo xhaxha ka pjesën e vet. Mund të jeni letër që ti figuron pjestare. Çdo xhaxha ka pjesën e vet ore. Mund të jeni letër si të ka babai. Hajde Qamil, Qamil, do të bëj një pyetje të fundit zoti Qamil. Urdhë, kush e bën? Këtej, këtej, këtej. Zoti Qamil. Urdhë. Po të bëj dhe një pyetje të fundit. Pretendohet që ti zotin Enver, po, e ke marr bashkë me babain e ti. Po. Për bërjen, po të lutem tani. E ka marrë. Përbërin e një dokumenti notarial pranë një noteri të ndërruar të qytetit tuaj që nuk ka nevojë të përmendim emër. Tani, është i vërtetë ky fakt? Po. Për çfarë syje e ke marrë? E ka marrë se ku kanë vajtur tek personi që kanë bërë letrat, po, për të lënë ndjera në naime. Po. Një dokument, një testament. Jo, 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 gënjezo një Po prit moj zonë ta dëgjojmë tani Manushaqe të lutem. Po prit tash ta dëgjojmë. Ti se pyete fare për këtë po e pyes unë, të lutem. Ndërkohë çojmë pak si ka votuar publiku deri tani. Nuk del një orë seancë. Qamilit, i jep të drejtë Qamilit publiku. Ai paska dhënë Qamilit publik. Po mirë. Ashtu e ka gjykuar publiku, po? Ju faleminderit gjithëve. Po. Po zoti Qamil, vazhdo. Tash ti unë me tërmend e kam bërë këtë punë. Pse e ke bërë? E kam bërë, se në momentin që tek noteri duash një personi tret, mendova që njëriu i afërt ishte xhaxhaj dhe dinte më mirë hallet. Zonja Eni, mund të bëj një pyetje? Pse more pikërisht babain tim dhe s'mor xhaxhajin e vogël? A pyeti të vëlla? Ore me, pyetë të vëlla. Jo, jo. Pyetë të vëlla. Vazhdoj të flas. Kur e morë ti, zoti Qamil. Kur e morë baban tim edhe mu bashkë, si të shpitar. Qa shkrujnë dhe tjetër? Se di. A, nuk e di. Po dhe... firmën ti me notera Agron Gjeka, për qa morit bardhë bashkë me ty? Mirë. Po i ke pyta Agroni, mos pyta mu, unë s'jam Agroni. Gjukatë e zonja jemi. Unë s'jam Agroni. A, po të se qërë të të Agroni, që e tjetë. Ka ndo një implikim, zoti i Qamir. Zoti i Qamir, sepse koha nuk është shumë e gjatë, fatkesish kaq kemi, mundësi, të lutem. Ka ndo një implikim të firmës të zotit Enver dhe të babaj të ti në pronën që juve? Jo, jo, është e vërtet? Më se vërtet. Tani, po sigurisht që mua, letra, po si e preve shpinë, si e preve ti shpinë me Agron Gjeka, ka mundësi, sepse si ka zotri, o, zonja Manushaqe, po prit moj zonjë, se unë po bëj një pytje tani, dhe nuk të gjonë. O, zonja Eni, më ka pre shpinë me zonja Eni. Po ja pra po e pyjes, të lutem, tani, të lutem, zoti Qamir, mundet të kemi më të qartë një kopje të këtij dokumenti. Pa tjetër, mund na jepni, unë nuk e kam parë. Unë nuk e kam parë. A zonja nuk e ka parë? Dhe kështu unë e sqaroj dhe Manushaqen përfundimisht që qëllimi juaj nuk ka qenë marrja e pronës, por ju e keni marrë thjesht si dëshmitar për testamentin e nënës time. Xhaxhajin e keni marrë thjesht dëshmitar. Si dëshmitar. Po. Okej, në rregull. Atëre, ai ishte ti zoti Qamil. Zoti Qamil, meqense ju hapët të sanë ndërmjetësimi. Po. Koha në dispozicion është e shkurtër, juve në fakt, kaq të gjatë sa e keni, duhet edhe nja tre seanca tjera, por nuk e kemi këtë mundësi, se shqiptarët kanë shumë halle, nuk ju jap dot kohë më shumë. Ka mundësi të më thoni në këtë seancë, çfarë i kërkoni zonjës Manushaqe dhe Enverit? Ashtu me natyrën tuaj relativisht të qetë që shprehet në këtë seancë. Keni ndonjë thirrje? Ju sa qetësh ai, zonja Eni, e njoh mua sa qetësh ai. Po. Keni ndonjë thirrje për bashkim të familjes, sepse mua kjo më intereson. S'keni thirrje fare? Në asnjë mënyrë. Pra qëllimi i ardhjes tuaj këtu, çfarë ishte? Qëllimi i ardhjes time është ta marrë vesh publiku se kush jam unë e kush janë gazetrinë. Vështirë pak për këtë, se nuk marrim vesh dot këtë, ne marrim vesh problemin tuaj, se kush jeni ju, ju vlerësojnë familjarët edhe komuniteti atje, po? Ju vlerëson edhe publiku. Po, edhe publiku, pa tjetër ma i sa dëgjohë. Nuk jam njeri që njifem vetëm në rrethën e luqjes. Kam një horizont gjerë. Atëre, nuk jemi për një dhënje dore, të lutem. Unë të jap dorën atij në asnjë mënyrë, zonja Eni. Po spranoj unë më zonjë, të më japësh dorën ti derisa më sollet këtu. Po jo, re, jo. Gjatë botës nuk më ke sjellur këtu. Mund ky publik i nderuar që na shikon dhe na dëgjon, më jep të drejtë mua. Si mund të ta fundoj shpinë? Zonja Eni, mund të më djosh pak lutem. Ky i mori shpinë, vllai tjetër i mori 40.000 euro dhe e quajnë vllain tim budalla. Po jo me zonja Eni. Jo, jo, jo. Like ti. O publik i nderuar, në qoftë se do të kishit një pronë. Do ta kërkoni në mënyrën që e kam kërkuar unë. A do ta merrit, a do ta linit. Këtë përgjigje du me juon dhe du me du trakti. Nuk je përgjigje publike, zonja Qamil. Zonja Qamil, nuk je përgjigje publiku, publiku ka dhënë vlerësimin. Atëre, edhe njëherë përfundimisht, zonja Eni, ju kam të kësaj seancë ndërmjetësimi, duke falendëruar të gjithë ju pjesëmarrës në këtë seancë. Por kërkojmë ndjes gjithë shqiptarëve për gjuhën e ashpër, jo, zërin e lartë, të lutem, të pa justifikuar, pavarësisht të rreqjes vëmendjes nga ana ime, do t'ju lutesha ta shikoni njëri tjetrin me qetësi, me dashuri, Manushaqe,
Atje ke Qamilin, të lutem, më lër tani të flas, se kur më ndërprisni pastaj kjo bëhet gati e padurueshme, të lutem. Zoja Manushaqi, se nuk flas vetëm për ju, flas për gjithë shqiptarët. Treguam që deri në brezin e babait tuaj, familja juaj ka gëzuar një dashuri të pamatë. Dhe kjo tregon që ka pasur vlera shumë të mëdha ky vend. Dalim në brezin tuaj që duhet i përcillni këto vlera dhe shikoni se çfarë juve tregoni përpara publikut. Ashpërsi, mos dashuri, armiqësi, gjë që nuk dua ta them, dhe padurim. Zonjë e nderuar, këtë djalin këtu, po e quaj djal zotri, e ke më të afërt se unë. E ke vlla. Nuk mund më duash mua dhe të pretendosh që më do mua dhe nuk do Qamilin. Se Qamilin e ke gjak. Shkon nga shkon te Qamili do përplasesh. Shkon nga shkon do përplasesh te Enverit. Ai bashkë me dashurin e dashur Manushaqi Enver Qamil dhe gjithë familja Xhiu të shqiptarë. Shikoni me dashuri njëri tjetrin, prona është aty, gjyshi i baballarët në natuaja ikën dhe lan aty, do ikni dhe ju aty do ta lini, dueni njëri tjetrin për kaq vite sa jetoni, se nuk ka rëndësi toka, nuk ka rëndësi trualli, ka rëndësi dashuria me njëri tjetrin, dhe unë jam shumë e bindur, Manushaqe, që ne do t'i shkojmë deri në fund, tokën e Mexhitit të nderuar që ju ka lënë 1000 metra katror, do t'a ndajmë, pa diskutim, se cili nga ju do marrë atë që i takon nga gjyshi, pasaj nëse keni pretendime tjera për toka të blera e këto, janë gjyqjet aty, shkoni dhe zgjidhini. Këtë që ju ka marrë për si për unë, do t'ja undaj unë, si Qamilit edhe të tërë familjarve tjerë. Në regull jemi. Tani, do t'ja japim dorën njëri tjetrin. Ja, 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 ja. Po ne emër të babalarve tuaj që u deshën ai shumë. Unë jam babalarve tuaj, nuk ja jap dorën gjanë botë atij. Unë respektoj ata të vdekurit. Po. Dhe e di respektin ja tënd. Përndera, zonja Eni, që unë jam rritur me këtë të gjoksi në shpinë time, zonja Eni. Dhe me këtë durim për të sqaruar këtë do që më del përpara, po në emër. Po jo për të dhënë dorën? Jo, e ke motor, e ke motor, ka dorë që më del përpara. Ai ke motor. Po në emër të ligjit, nuk pranoj unë të jap dorën atij. Në asnjë mënyrë. Kur ti kërkon të më diskreditosh mua në sy të publikut, jo, unë thash atë që dije. Të më thosh mua që më ke marrë. Unë thash atë që dije. Thash atë që ty lush një atë një. Shpin, më ke marrë këtë. Kur unë nuk të ka marrë asnjë gjë, si mund të ta jap dorën ty? Po s'pranoj unë ta jap dorën ty ore. Se ti e mësuar me pa shpite të tepur dhe je mësuar. Misioni i mi madhë pajtimi, më vjen keq që nuk e arritëm do, të pak të dhënjën e një dore, pajsor, që keni uzoj. Dhe parjen me dashurit të njëri tjetrit, se nëse të probleme do t'i zidi ligji, doni apo zoni ju, ligji do vendosi. Dashuria nuk bëhet zonj, po lind nga thellësia e shpirtit. Pa tjetër, pa tjetër. Ashtu fjalë të pukra tua, pa tjetër. Po zonj, nuk bëhet dashuria, lind, këtu. Edhe të gjitha ata që kanë dashuri për njëri tjetrin nuk arrin deri këtu ku kemi arritur ne. Që të bëhemi gazi i botës. Si gazi i botës u bëre ti. Unë nuk jam gazi i botës. Ti se ti vajet e morë mashtrove që gjajnë, i preve shpinë, i morë pronën e tani. Mashtroja është njëri unë. Dhe pra, po e sem dhe këtë fundit. Ti ke jetuar që fjetë me tjesën e ti vlaji. Po të gjithë të debat që kemi bërë, unë do të i drejtojmë gjyqit për ju të dyve. Për ju të dy do i drejtojmë gjyqit. Për figurën morale të timen. E një që kam të drejtë, e kam të drejtën morale. E një që derën tuaj, derën tuaj e ka bajtur me bukë, e një që flushë gati vlla. Kjo seancë nuk të mbyllë ashtu si që unë dëshiroja, në fakt, por të pak të nësjaruam që do shkojmë drejt pjestimit pasurisë dhe se cilin nga ta do marri në mënyrë ligjori pesën që i takon. Ka që mund të arinim një të seancë zërmjëtësime. Ju kam bajtur me buka i. Unë majtë gjusë më në lushës me buka. Ju kam bajtur me buka i. Ju kam bajtur 12 punëtoa, vlajot ka qenë tërë jetë punëtoa. Unë që më shikon, ti kam pasë 12 punëtoa. A i kur që është aty të kam bajtur me buka i. Me sa duket, kjo seancë do të përfundoj ashtu si që ka emrin kjo seancë. Shihemi në gjyqë, që do të thotë që palët do të shihen në gjyqë, sepse ndërmjetësimi nuk bëri dot punë sot. Dhe me sa duket kështu do të vazhdoj akoma.